Dhurimet vullnetare të gjakut, pavarësisht se janë rritur disi nga viti në vit, ato nuk plotësojnë dot nevojat e pacientëve që vuajnë nga talasemia. Sipas dhënave nga Banka e Gjakut Korç, deri tani janë kryer 90 dhurime vullnetare. Këto njësi u shkojnë për ndihmë personave që vuajnë nga talasemia, të cilët kanë aq shumë nevojë për gjak. Një të sëmuri i duhen mesatarisht 2 njësi gjakut çdo 2 javë dhe rreth 50 njësi në vit. Këto nevoja është e pamundur të plotësohen nga dhurimet vullnetare, ndaj kërkohet ndërgjegjësimi i madh për të rritur numrin e dhuruesve vullnetar. Sipas dhënave si rezultat i fushatave të herpasershme për sensibilizim që ka organizuar Kryqi i Kuq Shqiptar Dega Korç, shumë të rinj, kryesisht nga forumet trinore, universiteti dhe institucione të tjera kanë dhuruar gjak vullnetarisht. Por në rritje ka qenë numri dhurimeve nga familjarët 131 njësi, të cilat shkojnë për llogaritë operacioneve. E rëndësishme është që të gjithë qytetarët dhe sidomos familjarët e pacientëve që ushtrohen operacioneve të kthehen në dhuruese rregull të gjakut për të qenë sa më pranë njerëzve në nevojë.